Do të qeshni me lotë me TikTokun e fundit të Sarës dhe PM-it. PM dhe Sara ndonë se shumë fotografi të përbashkëta nuk postojnë, keq nuk po ja lënë në TikTok. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ata së fund mi kam bërë një postim në këtë rrjet social me doza humori. Çifti i njohur kanë realizuar një video nga më të famshmit që është bërë virale. Ata janë shfaqur duke ju lutur Zotit që t'ia largojnë stresin nga jeta e tyre dhe gjeni pa kush është larguar, Sara. Kjo ka qenë mënyra me humor që PM na dëshmojnë se burimi i tij i stresit është hiç më pak se e dashura e tij. Blogeria e njohur, si çdo raport tjetër, ka treguar gjithashtu se është shumë fani me të dashurin e saj PM.